Pytja për ushtruat si kur protesta bët për ilirmetën, më sa kuptova. Protesta bët sepse shqiptare duhet protestojnë se janë blokuar dhe 3-4 orë, se në në tira njëtojmë. Dhe për të shkuar të e këthesa kasharit, do një orë, jo, kur bje shqit do dhe dy. Dakor, dhe protest, dy orë, pavarësisht ato që mund të pengon në esë për shkuar në inas, duhet kuptojnë sepse duhet ngrejnë edhe për shqimin e karburantit, edhe për jetën ekonomike, pra të që thashë. Dhe nuk po bëtë protesta këtu thjeshtë sepse u arrestot dikush, apo sa e që u arrestot do bëjmë rotin e ti dhe nuk mund të nëzjesh me në protest tjetërin. Nuk, nuk ka ndodhër kun që bërë protestet dhe, dhe tjetërin nga burgu, apo nga arrestimi, apo e mbron. Unë, për qarku që përfajtsoj, kam kontakte dhe të gjithë njërzit janë gatshëm që dhe dojen nese prezent për të protestuar. Dhe protesta, si që është e protesta që ndo është të dediku, nuk u thaktu që qytetarë që, që shkumë në, në, në Strasburg, për të tërguar ropa, se këtu ka një një, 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 një diçka hatashme. Mos e shqip një 2 metrë gjatë, që thështë nuk kam 2 metrë hajdut. Ka dhe një 50 hajdut, ka dhe 2 metrë hajdut. Dhe këto hajdut a i kemi Shqipëri, si kanë si Pra ato du të kuptojnë që Shqipëria nuk është vëndi bukur për të shqiuar djelin dhe restorantët e bukura, dhe për të marrë të parat me, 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 me djeta që marrin. Por është për të aparë në thelë që në Shqipëri, Zotis Pajia, janë prosisht akord për 4 pike që ju thatë. Në Shqipëri nuk ka zjedhje në 2025. E ti që të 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 mëske zjedhë të për një vend që do të finë bashkim në Europian? Kush në i bën zjedhë të lira? I bën opozita? I bën edhjerama, krimi, korrupsioni. Dhe të treja bashkë e mbajnë pushtetin me, me, me dhunë. Dhe të të rojnë opozitin që të shpërthejë. Bëj opozit dhe të, dhe, dhe, dhe të shkoj dhe të sakrifikohet. Se fundja farë për qarë një për të shkuar në parlament dhe për të thanë, fol 5 minuta aty dhe mos fol ti ulë ti ti mos fol ti diljasht? për çfarë jemi në parlament për të trajtuar probleme dhe askush nuk nuk nga ministrat nuk të dëgjon i thua probleme të qarkut s'di kush s'tep kush përgjigje njerëzit janë jetojnë në skamje në qarkun tim po me të gjithë Shqipërinë se nuk po flas vetëm për qarkun e Kukësit çfarë ka Shqipëria që është e varfër pse të vitet ka shumë pse mos shkoj para aty qytetarët shkoj tek rrogat tek pensionet të karsimi, të kështëndetsia, jo të e probleme shumë të mëdha në Shqipëri, që përna bëjnë edhe ne që të mendojmë që si shpërë,